Përshëndetje të dashur nxënës, mirë se po takomi. Sot nga lënda e gjeografisë klasa 7 do të zhvillojmë një sinë e radhës mësimore, e cila është bota bimore dhe shtazore e Evropës lindore dhe BSHP-s ose flora dhe fauna. Kjo njësi mësimore gjendet në librat e UVBAS faqe 138. Në vazhdim do të flasim për botën bimore dhe shtazore të Evropës lindore dhe BSHP-s. Relievi, llojet e tokave, gjërësia gjeografike dhe klima janë faktorët kryesorë që ndikojnë në botën bimore dhe shtazore të Evropës lindore dhe shteteve përbërëse të saj. Në ndikimin e këtyre faktorëve, kemi këto lloje të bimësisë: shkretira arktike, tundra, tajga, pyjet e përzierë, pyjet gjethrënëse, stepa, gjysmë shkretira dhe shkretira. Shkretira arktike shtrihet në pjesën veriore, ku klima është polare, pra, këtu është klima polare. Toka është e zhveshur nga bimësia, sigur që dhe dominon akëdhe, pra është embulluar me akëdhe, në figurën 2. Pjesën ishullore me artikën, si ishu i toka e Franz Josefit, toka veriore dhe ishujt e Siberit të ri. Tundra, shtrije në jo këtë shkretiva artike, këto janë tundrat, vegetacioni i përbër nga likinet, myshet, bararat e rallë, kaqubat, e të tjerë, tundrat zënë 8% të territorit, të Evropës lindore, por edhe BSHP-s, pra 8% të territorit. Klima është polare, në Siberi shtrije në deri 800 km gjërësi, kafshet që dëmënojnë në zonën e tundrave, në këtë region janë dhelprat arktike, që është paraqitur në figurën 2, kastori, leminget që janë brejtës. Pas tundrave, shtrihen tajgat, që të cilat shtrihen në jug të tundrave, tajga me ngjyrë të gjelbërt, në një brez të gjerë e të dendur, deri në pjesët jugore të Siberisë. Pra deri në pjesët jugore të Siberisë, por shtrihen tajgat. Pyjet halore, pisha, bredhe, hormoqi, siberian, kedri, e të tjerë, përbëjnë pyllin më të madh në botë. Tajgat në këtë region zhvillohen kryesisht në tokat të mërme, ranore dhe kënetore. Tajga është e pasur me kafsh, dominojnë dhelpra, kunadhja, pra kjo është kunadhja, që është karakteristikë në tajga, në këtë region, ketri, dreri, ariu, ujku dhe kafshët të tjera. Pyjet e përzierë, në jo këto tajgave, ku mbizotron klima kontinentale, në vizet me tokë të mërme, shtrihen pyjet e përzierë, që përbëhen nga halorët dhe drinët gjethrëns, si dushku, pisha, bredhi, plepi, bliri, hormoqi, shkoza, frashri, e të tjerë. Pyje gjethrënëse, shtrihen në jug të pyjeve të përzierë, në këto pyje dominon dushku, ahu, plepi, shkoza, frashëri, mështekna, e të tjerë. Pyjet me A, zënë një mas të male të sipërfaqes evropiane të këti regioni. Stepat, pjesa më e madhe e stepave janë të përhapura në pjesën evropiane. Pra, në hartë, ngjyra e gjelbër pra paraqet stepat, pjesa evropiane pra më së shumti dominohet nga stepat. Përfshin sipërfaqe me ara dhe kullota, mbizotrojnë temperaturat e larta dhe rreshje të pakta. Stepat janë të përshtatshme për kultivimin e drithrave dhe bimëve industriale. Ukraina dhe Rusia i shfrytëzojnë më së shumti stepat. Fauna e stepave përbën nga dhi malore, dreri dhe leoparti i borës. Pra, në figurën e dytë, kemi paraqitur leoparti i borës si faun karakteristike në zonën e stepave. Në vazhdim do të flasim për gjysmë shkretirat dhe shkretirat. Shtrihen në jug të zonës së stepave, karakterizohen me bimësi të rallë. Këto zone janë rreth detit Kaspik.
por rreth detit Kaspik, paraqiten pra qysme shkretirat dhe shkretirat. Këtu janë edhe shkretirat Karagum dhe Gizilgum, pra mes Uzbekistanit dhe Turkmenistanit. Disa zone në Kazakistan, Uzbekistan dhe Turkmenistan janë kthyer në toka pune pas sjelljes së ujitjes në këto zona. Fauna e kësaj zone përbëhet nga miu dhe lepri i shkëtirës, dhe lepri i shkëtirës për kemi paraqitur në figurën e dytë, gopheri dhe iriqi. Parqet kombëtare në regionin e Evropës Lindore dhe BSHP-s ekzistojnë mbi 20 parqe kombëtare, dallohen me një shtrirje të mëlla, me qindra mijëra hektar, sidomos në zonën e liçenit Bajkal. Fauna e këtyre parqeve përbëhet nga tigri sibirian, leopardi i borës, kastori, dreri, sika e të tjerë. Tigri sibirian, për që është paraqitur në foto, është kafsha më e famshme në këtë region dhe më e madhja në botë. Gjatësinë e ka mbi 3 metra dhe peshon do të thonë deri në 300 kg. Të dashur nxënës, kjo ishte e tëra sa i përket botës bimore dhe shtazore të Evropës Lindore dhe BSHP-s. Deri në orën e ardhshme, miropafshim. We'll be right back.